Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar bashkie të Tiranës, Alim Kosova, është takuar me tregtarët e frutaperimeve dhe tregut elektrik pranë shkollës së baletit dhe dëgjoi nga afër problemet dhe kërkesat e tyre. Tregtarët shprehen shqetësimin për rënien e fuqisë blerëse dhe mbylljes në masë të bizneseve. Kjo gjë është e dukshme për vetë faktin se domethënë ditë për ditë në QKR minimale mbyllen 30 biznesa. Minimale ditë për ditë, që do thotë 1000 biznesa në muaj. Në viti thënë 22 biznes, 30.000 në gjithë e gjithë. Po të bëj një pyetje shumë sinqer. Në një muaj për shkak të detyrimit dhe xhiro po tani. Jemi real, kemi arrit në atë fasa sikur me qenë fillestar me fillon e parë. Nuk i mulo dot. Është e pamundur. Do me sa me umar me i gjonë. Me qëllin në atë shpet, ne kena ngell mërë, se kena bërë dhe kena ngellu. Asë lemës do, leqës në me njërin punë sot nëse, në kena smosh atitës. Kandidati Demokrat Kosova u tha tregtarëve se do të bëjë të pamundurën që shqetësimet e biznesit të jenë pjesë e programit të tij. Ai pohoi se në Tiranë është 1/3 e prodhimit të brendshëm bruto, ndaj vëmendja e qeverisë dhe pushtetit vendor duhet të jetë këtu, duke shprehur bindjen se mund të bëhet shumë për nxitjen e sipërmarrjes dhe të punësimit. Ai u angazhua gjithashtu për një menaxhim me transparencë të taksave të tregtarëve, që ky kontribut i tyre t'u kthehet në shërbime. Ajo që është e rëndësishme është njerëzit duhet ta shohin në realitet atë që paguajnë sado pak. Ai duhet t'i kthehet në një mënyrë. Qoftë ti jep shkatrohesh, ti jep më keq, ti jep prapë më keq. Atë e krijohet një ide që, shiko, ore un po ja po s'po shkoka në drejtim në durë që ja. Kjo është shumë e rëndësishme që njerëzit të bindet për atë që paguajnë.